Mi mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këmbë Veshtërim këtu në Radio Televizion Adrianet. Unë sot jam me Arqile Goren, si dhe Belind Këlliçin, kreun e forumit rinor në Partinë Demokratike. Mirë se erdhët në emisionin Këmbë Veshtërim. Faleminderit. Zoti Këlliçi, do danis fillimisht me ju, na mbetën edhe dy ditë nga gara në Partinë Demokratike. Kemi zotin Basha kundër zotit Selami. Si e shihni ju këtë garë? Një garë që po vjen e qetë me tone të qeta. Ka patur disa diskutime ballë për ballë me disa kandidatëve në qytete të ndryshme. Jo më lart se dje duhet kujtoj faktin që zoti Selami ka patur një replikë nga më të forta deri tani. Le të themi ditën e djeshme ku u shprehur se sipas tij gara është e pabarabartë. Për shumë faktorë ku përfshihet edhe fakti i mos publikimit të listave të zgjedhësve, edhe shumë ankesa ose kërkesa të tjera për sa i përket standardeve, plotësimit të standardeve të zgjedhjeve brenda partisë, të cilat zoti Selami ka bërë ditur. Ai sigurisht që vjen edhe nga një përvojë goxha e çmuar si ish kryetari i Partisë Demokratike, e pa diskutueshme kjo pjesë. Por që është një garë që po vijon e qetë, sot ka qenë përmbyllja e fushatës për të dy kandidatët. Dhe pas dy ditësh, datë 22 do të organizohet le të themi dita e zgjedhjeve, ku do të merret vesh edhe fati i kryetarit të ardhshëm Partisë Demokratike në 4 vitet e ardhshme dhe mandatit të kryetarit. Fati i Partisë Demokratike, jo, do të ndërhysha këtu. Fati i Partisë Demokratike, jo i kandidatëve. Kur thoni garë e qetë, a është gjë pozitive kjo? Është një garë që është, le të themi, e pa hasur më parë deri tani, sepse edhe gara më përparshme ka patur goxha më shumë intensitet, goxha më shumë përplasje, goxha më shumë alternativë, le të themi. Por që kjo është një garë e veçantë edhe në llojin e saj, por që vijon të jetë me tone të qeta dhe do të shohim datën 22, do të shohim ditën e shtunë se si do të jetë rezultati përfundimtar i kësaj gare, e cila do të jetë vendimtare për 4 vitet e ardhshme. Sikundër e tha dhe zoti Gorea, jo vetëm për kryetarin e Partisë Demokratike, por për gjithë demokratët, për gjithë militantët, për gjithë dashamirësit e Partisë Demokratike, për të gjithë ata që sot vijojnë dhe shpresojnë dhe e shohin PD-n si të vetmen alternativë për një Shqipëri europiane, për një Shqipëri ku mund të jetohet dhe nuk duan ata shqiptarë që të largohen nga Shqipëria, por e duan Shqipërinë, vendin e tyre të jetojnë në Shqipëri dhe i besojnë vetëm fatet e drejtimit të vendit, ja besojnë vetëm Partisë Demokratike. Është shumë e rëndësishme të kuptohet që gjithë ata qytetarë, jo vetëm ata që kanë votuar për Partinë Demokratike, dhe ata që kanë abstenuar, dhe ata që nuk kanë dalë në votim, dhe ata që kanë qenë të pa le të themi në një farë mënyre nuk i ka bindur oferta që kanë ofruar dy partitë mëdha politike, sigurisht syt dhe shpresën e kanë drejt PD-s dhe drejt alternativës, që partia që rrëzoi diktaturën më të egër në Europë, Partia Demokratike e cila rrëzoi sistemin më të egër diktatorial në Europë, sigurisht pas 27 vitesh ende ndodhemi në situatën ku ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa është ende një slogan në gjykimin tim fatkeq dhe shumë i vonuar për gjithë shqiptarët sepse meritonim shumë të 27 vite. Zoti Gorea, si është jeni situatën prak zgjedhore në Partinë Demokratike? Më thanë drejtën është një situatë pa zakont për këto, për çdo demokrat, për çdo njeri që i dhimbset Partia Demokratike, që ka kontribuar në Partinë Demokratike, duke kontribuar në Partinë Demokratike dhe për vendin e vetë, është diçka e pa zakon dhe e çuditshme, e pa kuptimt. Në vend që të merresh me analizën e humbjes, ne po rendim drejt uzurpimit të partisë. Tash unë nuk e di kush ka qenë motivi i Partisë Demokratike gjatë kësaj kohe. Ka qenë përballje me kundërshtarin si parti pretendente për të ardhur në pushtet, apo ka qenë përplasja mrena vetës për të shpartalu PD-n e raskapitur nga këto zgjedhje, sepse për hir të vërtetës jo vetëm rezultati që është i çuditshëm, është më i ulti historik i Partisë Demokratike. Përfshihet në 97? Po përfshihet në 97. Dhe po të them që 97 as nuk diskutohesh, as morali demokratëve, as morali PD-s, me gjithë se unë manipulun shumë gjara prapë njerëzit ishin të qartë, dhe nuk e patën të letën fitarën, listat. Por në këtë rast është një çudi jashtëzakonisht e madhe. Jashtëzakonisht e madhe sepse Partia Demokratike është kthyer në një ushtri të habitur, të çoroditur, që i ndryshoi me jerë fushbeteja,
nga përballja me kundërshtarin, përballja me rënë vetes, i humën sloganet e betejës, se po të kemi parasysh ekspresionin e çadrës, se e çadrës është me marrë dhe me gjeru dhe jera dhe kronikat e çadrës duke si filmat me kartona. Kemi një kthes 360 gradë nga çadrës? Nga ato thirrjet plot pasion, plot adrenalin, thjesht mos që takimi disa orësh u kthyn dhe pa pritur Partia Demokratike gjendet pa fush betejë, pa kal betejë. Pa slogan fushatë. Takimi Basharama, do të thonë, në 17 maj. Është me të vërtetë e biçme, dhe të shi, hajde o burra, kush do Selamin, kush do Bashën. Dhe kjo një garë e stisur, pa moral. Pa moral, sepse edhe në shpimet në gjenazja, nuk mund zhjen të vlezit kush do marri paraliku në shpisë. Bani ato rritët e zakonshme. Pra, du është bo analiza. Du është ndalë të gjithë arsyet që ne na qunë një humbje katastrofike. Se në fund fundit përgjithsin për humbje në majnë oficerët dhe generalet, nuk e majnë ushtarët. Dhe prisi dorëheqjen e Bashës? Dorëheqja e Bashës duhet ishte akt moral, më. Në qovë se kishte moral, duhet ishte akt moral. Humbi duhet i për dorëheqjen. Të largohesh nga zyra, të kthehesh një demokrati thjesht dhe aty ta fillon të garë. Jo të përdori infrastrukturën e partisë e për garë elektorale. A e shprehur që kanë ngrirë funksionet? Orë, këtu nuk flasim për produkte frigoriferike. Këtu flasim për adrenalin politike. Që kanë ngrirë? Kanë ngrirë veturën e PD-së, bodyguardët e PD-së, stafin e PD-së. Që kanë ngrirë? Komandën që i bën takimet si didet qefi ati. A ka prish rregullat e lojës? Ke partia jo s'ka arbitër, s'ka as karton të kuqë, as karton të verdë, as paralimërim, as dënim. Ka statutë, ma? Statutë është në përkëmë, s'ka statutë, kjo është e keqa. Kur është kellu statutë, zote Gorejas? Statutë është kellu në gjitha drejtimet, e para punës e është gjitha e kryetarit, ka regullat e veta, ka institucionet e vetë që shpalë zgjedhjet, ka institucionet e vetë që përcakton regullat e lojës, ka një regulore që artohet për zgjedhjet, që në shtrojnë që të gjithë në mënyrët barabartë. Gjerim, nëse mund ndërhyrë unë ke kjo pjesë, duke qënë se vide nga jam dhe një produkti një gare me një antar një votë, është e vërtet gjitha këto pretendimet zotit Goreja që egzistojnë këto formalitetet dhe temi dhe këto komisione, po të mos arrojmë se edhe sot egziston një komision qëndrorë prej 7 antarësh që po monitoron procesin zgjedhjeve, është një person me shumë eksperiencë, zoti Emin Gjana, për cilin gëzoj respekt, që e drejton këtë proces, një prej stekave le të themi të vjetra të Partisë Demokratike, janë disa antarë të këtij komisioni, dhe ky proces është duke ecur. A është 100% e saktë gjithçka, edhe unë ndaj opinionin që jo, sigurisht. Unë për vete personalisht kam ngritur zërin kryesinë e Partisë Demokratike, për shkak të funksionit tim si kryetar i forumit rinor, jam antar i kryesisë së Partisë Demokratike, kam votuar pro një kërkesë, një mocioni që është bërë në atë mbledhjet kryesisë për të patur një shtesë në rendin e ditës të asaj mbledhje, për të caktuar një datë analize, sepse edhe unë jam i bindur plotësisht që nuk mund të ketë ringritje të Partisë Demokratike pa një analizë anatomike në fakt të gjithë strukturave drejtuese, zoti Kulliçi. Të gjithë strukturave drejtuese dhe e kam thënë deri tani se hajde tani nga forumi rinor, tani nga unë. Megjithëse unë jam i zgjedhur me një antar një votë, cilat janë përgjegjësitë që mua më dhanë, cilat janë detyrat që mua lanë, cilat janë objektivat që mua vendosen nga leadershipi i partisë, cila ka qenë mbështetja e Partisë Demokratike kundrejt forumit rinor në këtë një vit e gjysmë që unë jam zgjedhur kryet forumit. Çfarë detyrash unë i kam bërë mirë, po dhe drejtuesit e forumit i kanë bërë mirë, ku kemi çeduar dhe nëse nuk arrim të bëjmë këtë lloj analize brenda partisë, brenda familjes sonë të madhe, është e kotë të pretendojmë që do të jetë letër ringritja, sikundër e ka dhënë shembullin Partia Demokratike në vitin 97, ka dalë nga një vit i errët për historinë e gjithë shqiptarëve, jo vetëm Partisë Demokratike, ka ditur që PD-ja të ringrihet nga hiri, nga hiçi, nga 97 në krye të 8 viteve, pal vizionit dhe leadershipit të Partisë Demokratike të asaj periudhe, ka ditur PD-ja të ringrihet, të kthehet në një alternativë të besueshme, një forcë fituese dhe në vitin 2005 u konfirmua si forcë e parë dhe erdhi në krye të qeverisë.
Pra, ne shëmbullin e suksesit e kemi provuar njëherë dhe e kemi parë se si ka funksionuar. Por, jam I bindur, unë nuk kam qenë pjesë e forumeve për shkak të moshës, Zoti Gorea me siguri ka qenë pjesë atëherë, mos gaboj ka qenë kryetar bashkie e Durrësit, por jam I bindur që të gjitha këto kanë ndodhur përmes një analize detajuar, analize të funksioneve, të drejtuesve, të titullarëve, kush ka gabuar, let hap crown vidi kush tjetër, duhet më shumë energji, kush ka bërë punën e tij mirë, let promovohet në një funksion edhe më të lartë drejtues, pra duhet bërë një analizë, duhet thënë disa të vërteta. Duhen thënë disa të vërteta se ku që duam, çfarë u bë mirë në këtë fushat, çfarë u bë keq, cilat ishin pritshmëritë e demokratëve dhe ku I kemi zhgënjur ne demokratët dhe qytetarët shqiptar. Mos harojmë janë 200 mijë vota që mungojnë në kutitë e votimit në datë 25 qershor, por mungojnë dhe qindra e mijëra vota që nuk kanë shkuar fare. Dikush shumë mirë mund të thotë që ju këtë politikë I bëni pasi nuk jeni futur në listën fituese. Absolutisht, unë kam pasur tërësisht parimore bisedën time, kjo nuk është një kritikë për të goditur Partinë Demokratike, kjo është shërben shëndoshjes Partisë Demokratike, forcimit Partisë Demokratike. Unë nuk po shigjetoj, nuk po bëj gjuhë të shtrigësh, nuk po hedh përgjegjësinë mbi askënd, personalisht. Unë po them se një proces analize është I domosdoshëm në këtë pikë ku gjendet Partia Demokratike. Unë, pas datës 26 maj, vetëm një sekundë do të gjore, unë kam dhënë kontributin një muaj në gjithë Shqipërinë. Falë që mund ndërhyrë se kjo nuk të takon ty. Sot I Korea? Por, dhe në qofë se diskutojmë në këtë formë, ke përfajsimi. Sepse erëm ke përfajsimi të shi. Zoti Bilind është kryetari forumit e rinis të Partisë Demokratike. Mëse ngrim si emër, mos flasim emër, flasim e fenomene. Si është përfaqësuar forumin e rinor në këtë zgjedhje? Për këtë ai duhet ta ngrejë zërin. Sigurisht. Që s'ka lidhje me veten e tij, ka lidhje me forumin që përfaqëson dhe I ka besuar votën atij njeriu. Si u përfaqësuan të përndjekurit në këtë zgjedhje? Se ne themi jemi parti e djathtë. Dhe poshtë në bazë që argullojnë zërat dhe po spate komunista në fisë, oficerat sigurimi nuk mund bosh antari parlamentit shqiptar, që qërgullin zara po është në bazë. Dhe me sa shemë konkret që afrojnë kam të drejtë. Atër nga na doli kylloj kanari mërë në partiste. Ku për shokën gjërat? Në themi jemi partijet djasë. Ku I kemi ishë përënarë? Se nge lënisha të qëkret prapë. Se përënarë së bën kur? Nuk jam përfajsuar, dhe nësëm. Sepse njerëzit të shikam fillu të mendojnë ore gjithë kjo tranzicion për qarë shërbel, për të kalu pronat nga pronarët e palishëm ke pronarët e... nga pronarët e lishëm këtë palishëmit. Për qarë shërbel, për të kalu dejtën nga viktimat ke gjelati. E këta jemë gjera parimore që janë bazat të melore një partije. Gjdo parti ka principet e vetë. Kush teritori që vepran, teritori politik që vepran partia jonë. Kur këto parcela politike nuk janë të përfajsuara, kush është përfajsu? Pra kjo është një pikpyetje shumë e madhe e cila do t'i nështrosh analizës. Pse ka ndodhur këto gjëra? Po jo të vrapojmë për të uzurpu partinë. Dhe për mendimin tim këto fillon e keqa dhe nuk është e keqa për individin. E keqa është për të gjithë demokratët, e keqa është për Partinë Demokratike, po e keqa është për të gjithë shqiptarët. Se partia në fundit, Partia Demokratike, nuk është konstruktuar për të qenë delfin I Partisë Socialiste. Po është konstruktuar si një parti që kanë mbështetur aspiratat, që akoma në buqasin vesh urratë e rinisë dhe të gjithë popullit shqiptarë, dumë Shqiprinë. Si gjithë Europa, ishte partia aspiratave, partia objektivave të qarta, ku shkun, ku humbën, ku shi hangri, ku shpë I fshin. Atëherë, retrospektiva të qonë në analizë, atëherë se zbëhet kjo analizë. Sepse gjërat në duke të kanë me destinacion të caktuar. E kam thonë dhe prapo e përsëritë. Ku janë ato uzime që dolen nga Zoti Basha? As një kryetar dhe sekretar që ka humbur në zgjedhje, nuk ka drejt të kandidoj. Po për vetën e vete mendoj, e I këte që s'ka drejt të kandidoj, se humbës është.
pa i që montoj komplet skeletin politik të Partisë Demokratike me këta. Dhe rezultatet jam duken. U duken në zgjedhjet lokale. Ku ka bova kini e rëtur si të umbi? Me 13.000 vota. Po do të umte. Çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike në Durrës atë kohë? Me Partinë Demokratike në Durrës ka ndodhur ajo që s'ndodh më as i parti politike më zotëri. Partia politike e Durrësit, Partia Demokratike e Durrësit është fshirë me një gomë politike. Erdhi ullëzimi, u prej ashtu në gjithë kryetar sekretar nga zgjedhjet. Është mbështetur në statut? Absolutisht. Ja. U shkarku kryesia? Absolutisht. Ja. S'ka drejt një kryetar partie të shkarkoj produktin e një konference. Se do kryetarin e partisë, mase ke edhe të drejtë, po nuk hapet me shkelin të e partisë. Këtu, për herë të parë, një historinë politike të Shqipërisë, nofta dhe të Europës, u kryu përmbarimi politikë, se përmbarimi hapë dyrët i thënë, kur nuk bëhet me vullnet tjerë. A bitëm qënë këto metoda, që shkelloj u rejtje, pa është në fundë, pavarësisht nga funksionale që ka kryu, është një shpije demokratëve të Durrësit. Të gjithë kanë investimin e vetë aty, nuk përfaqësohet thjesht vetëm kryetari, përfaqësohen gjithë demokratët e Durrësit. Dhe të vazhdosh pastaj më tej me mos përfilljen fare një tallje e pazakontë me të gjithë strukturat e Partisë Demokratike. Do ju kemi në konsiderat si parti fare, jo po votoni online, prapë si parti në konsiderat fare, dhe u konstruktu një trup që s'kishtë e lidhe e fare me Durrësin. Orë, hiqar që le dore, mu nuk më donë. Dhe vetë më arsye që së më donë Mahamenja, sepse unë kam besu shumë ke fotografia atit. Dhe e kam ndjek i kam besu si që futi kokës gomarit. Dhe po e them publikisht e kam për detyrë morale, që kam gabu. Pa ma, kjo qytet ka dje me vajza, burra e gra, që respektohen, jo vetëm nga qyteti, për respektohen e mjediset komtare dhe ndërkomtare. S'kishtë të durë si njerës. Dhe në gjitha diskutimet që kam pasë me të, dhe në bisetat studio, që në dëshmitare, kam mëritë gjithmonë problemin e ekstra tendences që ka durësi. Mosu talni me durësi, se durësi të sjellën të shkimin e mrabë, dhe që ndodhi. Mas kërkot shpikë është armiqë. Armiq nuk mbillen, armiq t'i bëm ti, zotëri. Nuk vazhdojt historie halame, jo po kjo është i Sokolit, kjo është i Imi, kjo është i atit, ata e njëllën të artë Partinë Demokratike. Janë njerëz me kontributën Partinë Demokratike, ti marë përgjegjësinë ti u dhegjësh, drejt fitores, ti e mbytë anien, s'ke të drejt i t'hypesh në skafe të shpëtosh, e t'lesh tjerë të mbytë. Me që përmëndë zotin Sokoli, kanë gjashmëri me garë në vitit 2013? Absolutisht, ja. Absolutisht, ja. Ku dalojnë? Sepse, në atë garë ka pas përbalje. Ka pas përbalje dhe ka pas përfshirë gjithë strukturat Partisë Demokratike, pavarësisht se si u ndanë, me përqindjet. Por ka pas përfshirë gjithë strukturat Partisë Demokratike. Partia Demokratike ndjehu që ishte një fushatë elektorale. Kjo erdhi mas një akti moral që boni Sali Berisha. Unë jam përgjegjës për humbjen, tha, unë jam dorëheqën. E parevokueshme dhe nuk zgjidhen më. Pra e kishte shembulli Lul Basha? E kishte, po jo që se latë parevokueshme. Po dhe pjesëmarrja nga e do ke karroca PD-s. Tu përdor infrastrukturën e PD-s demokratike, tu përdor servilat e Partisë Demokratike, sepse s'du të flasë me emër, jo se më mund nga koraja, jo. Sepse ata që më nëgjojnë e din shumë mirë se qa vërë kam thanë së. A në rëndemi partije aksionit kytetarje, në parti politike më aspirata europiane. Nuk janë parti për të naboti kotesa, kotesa. Ma kjo është, për mendimin tim, kjo është garë pa moral. Ja pas nesë të do bëhet garë. Për këtë do votoj, unë zdo asë një nga ata të Cilë është vlerësimi juaj për zotën Eduard Selame? Unë Eduard Selame nuk e kam mjaftë ka afë. Kam pas shumë simpati për të si figurë intelektuale, i plëcuar në ato që thante, i qartë në ato vizionet e fillimit që kishte Partia Demokratike. Por të mos harrojmë një gjë që Partia Demokratike filloi me shumë idealizëm
e filloj me një elit intelektuale, që kërë një gjoshë në parlament, kishe qef dhe karenoashe me trupën që përfejson të Partinë Demokratike në parlament. Të gjithë ligjeronin, flisnin bukur, argumentonin, i jepnin alternativa, por kjo ndodhë në një mjedis që erdi në një situatë të barabartish, pra ndaj ndodhë dhe kjo mjedis, por me të ullë steka, ullën pretendimet. Ne sot nuk dum bashkëpunëtorme, ne sot dum shërëtor, dum një zmeqarë, dhe për qaj dum një zmeqarët ne, që mos në kundështojnë, që në mënyrë të verbër të zbatojnë ato që i themi ne, pse kemi frikën nga ato që flasim, pse kemi frikën nga ato që bëjmë, pse nuk dum njërës që të në thëmë të vërtetën në sy, atër ti të rëmbësh vetës. Qëllimi dhe misioni jetë nuk është qytetar, nuk i shërben Partisë Demokratike, si shërben vendit. Se po t'ishte i kësaj natyre, një është ditën t'hapëm, kush ka frikë nga konkurenca? A i që e di që ndeshëmërisht e ka t'humë bërgarë? Kush ka frikë nga realiteti? A i që se shpjesë realitetit? Kush ka frikë nga vërteta? A i që se shpjesë të vërtetës? Që gënjen? E po Partia Demokratike nuk mund tjetë pengë i individve kush dhe qofshin këta. Partia Demokratike ka nevoj për regullet. Ato regullet që janë themel të saj, që e prunë diri këtu, e mbajtën forcen politike kërësore të vëndit, e shpërbleu elektorati, e shpërblu në antarët e saj, mos arrejmë se shumë në antarët e Partisë Demokratike kanë dhënë jetën. Nuk janë mamë mes nesh. Mos arrejmë që shumë në antarët e Partisë Demokratike janë në migracion dhe sot e kësaj dita. Nga represioni që kanë bërë të majtët, mas i kanë marë pushtetin. Njerëzit kanë humë familjen, kanë humë fëmit, kanë humë intereset, kanë humë bizneset, kanë humë vendet e punës. E ku dhëmë të jadin këto që jërë dhe ndjekë për dheja? Përveç egoizmi dhe karierës s'ka si gjë lidhje me vizionin e tyre. E po kjo parti është, e tjilë është ndërtu, me bazën një mali me sakrifica. Se kush, si mas kapacitetit që ka pasë, si kush si mas mundësive që ka pas, për ama me një mërës të përbashkët. Të gjithë e donin Shqipërinë si gjithë e Europa. Dhe për këte sakrifikon. Qa realiteti për e japim sot? Realitetin u bo zgjedhja për kryetarë bashkijë në durës në avun gjithë, dëshmi në avun, se nuk në avun, ja. Po brëzë lykë portokallijet parë, që lidhe kanë? Simbolet e Partisë Demokratike? Ne për në atentat për me na ishë simbolet të burë. Bëhet mitingu Partisë Demokratike pa flamujt për dëzmë. Janë rikëthyër këtë të fundës. Po që janë rikëthyër, sepse është gritur zëri. Po me të shirë, mos në vendhe nga i tëtuar shtu ke supi. Me kushtetit qëfar figure. Nëse mund të ndërpres një sekundë, jo pa drejtë këptoj edhe revoltën e Zotit Gorea, po duhet ndalim ka jo pjesë që u përmënd pak, po që është shumë rëndësishme. Në fakt, më duhet anisja me përfajsimin e të rinjëve. Përfajsimi, aty do rikëthesh atë unë, të përfajsimi i forumit rinor, përfajsimi të rinjëve... Ashtë përfajsuar se që duhet, dhe më thënë, ato listë. Në mënyrë kategorike jo, në mënyrë pa diskutushme që jo. Sigurisht, por duke qënë se jam letemin konflikt interesis edhe vetë pytja juaj, ishe që Belinda e keni njësër këto kritika pas mungesis e mërtuaj në lista, sigurisht që jo. Në datën 26 ka dalë lista zyrtare Partisë Demokratike e kandidatve, në datën 27 dheri në datë 25 qërëshorë dhe ditë në zgjedhjeve, unë kam qënë non-stop një tur në gjithë Shqipërinë, në gjithë qytetet, në takime me forumin rinor për të punuar për Partinë Demokratike, për të punuar për fitoren e Partisë Demokratike. Sepse e kam parë si një detyrim dhe e shohende, si një detyrim përgjegjësi që mua më kanë dhënë 10.000 votuesët në procesin me një antar një vot në dhjetor 2015-ës, 10.000 votuesët e forumit rinor dhe unë kam një mision mbi shpatullë. Keni patur kontakt me bashën gjatë kohës së sigurisht po. Për të çuar përpara misionin e Partisë Demokratike dhe për të bërë maksimumin tim, maksimumin në kapacitetet e funksionit tim për të çuar PD-n drejt fitores së radhës. Dhe unë e kam bërë të mirën time, e kam bërë punën time në maksimumin e mundshëm, por jam i hapur për një proces analize dhe për punën time. Pra nuk i trembem kësaj pjese. Por sigurisht më vjen keq që dy boshet ideologjike, palca kurrizore e Partisë Demokratike, për ndjekurit politik dhe pronarët mungojnë në gjisat e Partisë Demokratike, mungojnë në përfaqësim. Unë kam patur fatin e madh që në periudhën 2014-2015 të drejtoja departamentin e përndjekurve politik dhe pronarëve në Partinë Demokratike. Dhe kam iniciuar vetë
si drejtori i këtij departamenti një tur në të gjithë Shqipërinë, ku kemi folur për përfaqësimin e përndjekurve politikë dhe pronarëve në vendimmarrjen e Partisë Demokratike dhe mbi të gjitha për përfaqësimin e pasardhësve, këtyre familjeve të shquara dhe të nderuara shqiptare që janë palca e të djathës shqiptare. Dhe fatkesish është shohë që e konstatohet sot që ky mision nuk është realizuar. E vijoj punën e nisur Zoti Tomor Alizoti, që mendoj do të ishte një nder dhe do të ishte një vlerë, nëse do të ishte në listat e Partisë Demokratike dhe nëse në shtator do të ishte në parlament. Sigurisht do të ishte nder për Partinë Demokratike. Pinjolli një prej familjeve më të shquara të djathës shqiptare dhe me tre breza i persekutuar. Pra, në një farë mënyrë ne vijojmë të bëjmë po të njëjtat gabime kundrejt shtresave që për herë i kanë dhënë Partisë Demokratike dhe nuk kanë marrë ato çka kanë merituar nga Partia Demokratike. Studentët rinia, sepse PD-ja lindi si Partia e Studentëve Dhjetorit 90, Partia e të rinjve, të përndjekurit politik dhe pronarë. Një nga premtimet e Bashës në fushat ka qenë përfshirja e të rinjve, 30%. Sigurisht ka qenë një tur të cilin Zoti Basha, sekretari i partisë bashkë me mua e ka zhvilluar, kemi zhvilluar një tur pothuajse 2 herë kemi rënë në Shqipëri rreth e qark, duke premtuar kuotën e përfaqësimit për 35% të rinjve dhe antarëve të forumit rinor në listat e Partisë Demokratike. Sigurisht ky është një premtim i parealizuar, për cilin do duhet edhe një analizë, do duhet edhe një skaner i plot i gjithë kësaj situate. Cilat janë raportet aktuale sepse, me Zotin Basha? Dhe unë sigurisht janë të hapur, unë kam patur bisedë të hapur me kryetarin e partisë. Kam folur me të, ja kam parashtruar edhe para vendimit të tij për sa i përket hartimit të listave zyrtare, por edhe më pas opinionin tim. Cili ka qenë reagimi i tij? Reagimi i tij ka qenë pozitiv, ka qenë që sigurisht që është prerur se e ka kuptuar le të themi mjaft mirë situatën dhe realitetin në cilin ne ndodhemi sot, por që duhet parë vendimarrja pas përfundimit të zgjedhjeve, datës 22, duhet parë më pas çfarë do të ndodhë, por kjo nuk është shumë e rëndësishme është boshi ideologjik PD-ja. Nëse PD-ja humbet këto tre shtresa, atëherë PD-ja humbet misionin e saj. Nuk ka pse quhet më PD. Le të vihet një emër tjetër, nuk ka nevojë më. Nëse nga PD-ja largohet rinia, largohen të përndjekurit politik, largohen pronarët, atëherë cili është misioni i themelimit të Partisë Demokratike, partia që rrëzoi pikërisht me përkrahjen e këtyre tre shtresave dhe mbi gjitha me përkrahjen e gjithë elitës intelektuale shqiptare, rrëzoi diktaturën në këtë vend, atëherë për çfarë vijon të jetë e nevojshme ekzistenca e Partisë Demokratike? Nëse këto tre shtresa nuk e gjejnë veten të përfaqësuar kjo forcë politike, ndaj unë mendoj që është e domosdoshme kjo analizë për të ulur dhe për diskutuar. Nuk ka asgjë të keqe nëse ne flasim brenda shtëpisë tonë, brenda mureve tona dhe themi disa të vërteta me njëri tjetrin sy në sy, sigurisht që edhe bashkëtesa me njëri tjetrin do të bëhet më lehtë dhe sigurisht që edhe Partia Demokratike do të forcohet nga ky debat i hapur i brendshëm. Pra është e domosdoshme që kjo të ndodhë. Dhe sikundër ju e shprehët, unë nuk kam asnjë, sigurisht jam i zgjënjur nga mungesa e përfaqësimit në këto zgjedhje, por kritika dhe betejë nuk është as pak personale, është parimore. Unë kam hyrë dhe jam pjesë e Partisë Demokratike sepse besoj ke kjo forcë politike, sepse besoj ke programi, besoj ke djathta shqiptare, besoj ke Partia Demokratike dhe në gen jam i djathtë dhe sigurisht kontributin do ta jap ke kjo forcë politike, kjo është shtëpia e gjithë demokratëve. Por nëse ne kemi patur demokratë që nuk kanë dalur në 25 qershor për të votuar PD-n, sigurisht ne duhet ulemi të flasim me këta demokratë. Janë shumë fatikisht. Sigurisht duhet ulemi dhe të shohim ku ka qenë problemi. A kanë qenë simbolet, a ka qenë slogani, a ka qenë programi, a ka qenë lista, a ka qenë fryma, ku është problemi? Pra duhet bëhet kjo analizë, duhet dali kjo ilaç, duhet gjetur ilaçi, duhet dali kjo recet e këti problemi që ne kemi patur. Dhe vetëm pasi ta marim seriosisht këtë problem, dhe ti themi këto të vërteta, sigurisht ringritja do tjetë një mision shumë me i letë dhe mos harrojmë se në ndajnë vetëm 2 vite nga betejë e radhës elektorale, është shumë pranë. Kemi zgjedhjet lokale të 2019-s, të cilat janë një detyrim për të fituar nga Partia Demokratike. Është detyrim për çdo demokrat që në 2019-ën PD-ja i rikthej shpresën atyre qindra mira shqiptarëve që besojnë ende kjo forcë dhe që duan ta shohin PD-n alternativ qeverisë. Zoti Goreja, si shpjegon heshtjen e Zotit Berisha në këtë situatë? Unë jam partizani pjesës konstruktive dhe të themeleve të Partisë Demokratike. Suvatimet mund ndrojnë, dekoret mund ndrojnë, fasadat mund ndrojnë. Çdo parti ka themelet e vete. Themelet e Partisë Demokratike janë pikërisht ato që përmendëm më parë. Lindi si parti që përmbysi diktaturën dhe diktatorët.
është misioni. Misioni ishte Europa. Jemi dëshmitar të viteve 90-92 të eksodit, jemi dëshmitar dhe tani, kur 250 sa mi shqiptar kam plotësuar dokumentat për tik në Shqipëria. Shqiptarët janë rritur. Quajtë memoragji 20-30-50 mi që na ikën ato vite. Sot janë 250 mi. A prekupohet një qik partia për demokratike për te? A ka përgjithsi të vetë? Dhe këto që ikin janë kryesisht të djathtë. Sigurisht janë më të goditurit, janë hequr nga puna, janë goditur, janë shpeshumbur, që kanë besu ke partia demokratike. Sidomos në zonë në veri. Dhe kjo nësë në intereso farë, në intereso kush dhe bëhet kryetar partia. Po, në drejt shkoft kryetari partisëm. Në qënë se nuk është i zotit, a u dhe që këtë parti drejt fitores, është ti është morale, më. Që halar në vodën votën e bon, a ishe ti që thëmë nuk ka pjesmarje në zjedhe pa garantimin e votës tjerë. A i përnove me hynë zjedhje. A i përnove kushtet që vendosët bashkarisht me Edi Ramën. Pse në kështësh? Pse në kështësh? Ti ishe i që i përnove. Nuk bërë konsulenzën asë kërkujt. Të faktur nga Partia Demokratike dhe nga Forumet flasë. Se mund të ketë konsulenzë, se nga ka në zdim gjo. Se asë marveshe nuk e dim që ashtë kërkujt të amonët. Asë një se ka pa. Asë një se ka lecu. Për që di dhe sot e kësaj ditë marveshe që të ishte marveshe legale, se është dy kampeve politike. Asë kërkush nuk di në si gja. Ta shithrua o lele. Pa fejta, se nuk takon ty me uqa, zotëri. I takon këtyre njerëzve. Që betej mas betej u bën humbës. Që humin interesat. Orë këtu pëndodhi t'i qka habiqme. Orë që shkjo luft, kur s'ke gjetë. Kush faj, kush është fajtori. Si kërkoti të zesh kreun, të rizesh kreun. Ore, mërë partijës tonë pëndodhin gjërët suditshme. Gjdo partij ka generatat që zëvëndësojnë, është tjerë zakonisht mirë pjesëmarrja e rinisë, në zëvëndësimin e brezave. Para ma një emrusi përbashkë do tjetë emrusi blerave. Konkorodha, futon garë, demonstrosë sa të vlenë likura, po kjo garë së mund bëhet, se kjo garë ka kanarin e prishim që në majtë piramides. Dhe pastaj ndodhe jo qudia, ose rehatia politike në partinë demokratike. E vërë Hoxha boni një shpërësim në 25. Jo që përnarët nga shpite të tëre i futin e përbëdrome. Dhe përri qëra gjitë nga gjithë bota se ishin pjesë e klanit ti politikë. Dhe ata që banonin shpinë e përnarët, dhe nga mjezit dhe i ndarë këshanin përnarët, që i kishin zonë shpinë. Kjo pëndollë këne kemi një shpërëndësim politikë. Pëndollë këne në partijën demokratike. Jo gjaketët e vjetër, jo hikni ju, se ju jeni këshu, ju vetë vjeni këtë lojë shpërëndësimin? Si? Ju vetë personalisht, në hendirë? Hore, unë që jam sot këtu, jam për të mosu shpërëndësuar. Jam për të ngritur zërën një për e qilegorenë. Por për mira demokratë që kam vanë kokën e tyre në rrugën e partijës demokratikë. Unë jam një zë nga ato, po që mendoj që pa flasë edhe për ata. Dhe të pakten, ka një shprejë të urtë që thotë, kush nuk nxjerr mësime nga historia, e meriton dëshkimin. Por nuk është që jeta një ditë, dy ditë, pes ditë. Ja bërë një farsë. Se kjo, sistemin e navodhi votat, dhe reflektimi një garët pa barabart, një lojështë. Ne flasim nga mjesit dhe i ndarët për korupcionin. Kusë korupcionin me rezikshëm? Êshtë e administrativi? Êshtë e ekonomiku? Jo më jo politiku është korupcionin me i. Pse? Me i rezikshëm. Sepse është instrumenti politik që pjellë të gjithë strukturat. E kam thënë dhe njërën këtë studio. Në qovë se do të rrugullohet këtë vënd, do të rrugulloh sistemi zgjedhore. Sepse zgjedhjet jam fabrika që prodhon gjithë strukturat e drejtimit të një shteti. Nga parlamenti... Parlajmëruar nga mërdojë që do këtë një ndryshim këtë në zgjedhore, në thënë. Si masit të bëj këte unë që du, dhe herës tjetër. Ja, masit. Të është imboha, ka qenë gjithë kohën e vëshme për të bëhe. Dhe zdo të dalin
nga fesi kryetarëve emrat e deputetëve. Kandidaturat. Sepse këta zgjedhin shërbëtor, zgjedhin një ligj kanë 21 prill 2008. Absolutisht. Ta do ti në shtror. Ora për çfarë unë jam, nuk jam njëri politik, jam popull. Për çfarë do votoj? Unë se kam zgjedhur atë që më ke pruti. Ti më thumon ato për këtë ose ja kjo është një arsye që unë s'kam votu. Sepse ti s'm ke begenis më për zotëri. Ti kontributin tim, qytetar dhe politik, e ke shumëzuar me zero. Pse don ti të respektojnë ty ditë në votimit? Pse ke frikë ti nga unë? Apo qeveris për mu? Merë dhe mendimin ti. Demokracia është sistemi më i mirë për të thithur mendimin e kualifikum nga gjithë shtresat. Pse se bëjmë në këta? Se bëjmë pra se ne duhet kemi ushtëri servilesh, ushtëri shërbëtarësh, ushtëri njerëzish me destinacionet të saktume. Se krimi, kriminali nuk është vetëm ai që del me pistolet në rrugë dhe vret. Kriminali më i rrezikshëm është me kollare. Nëse i vret një njeri, kriminalit me kollare vrasin një komb. Vrasin të ardhmen e një kombi. Po ato fëmijë tanë që ne i kemi folur për Shqipërinë, që i kemi ftuar të punojnë këtu, pavarësisht nga kualitetet që kemi. Me çfarë realiteti, ballafaqor. Dyen, o nuk do besojnë ato që i kemi thanë. Do thënë, ha mëse ju partierën a njësë është jeni. Ju vesh që mision keni me rejtë. Ose jemi parti që shofi ma larkë se mund dajon. Pra, po ta marrë është në substancë, janë shumë probleme, si, që e kanë bazën pikrish këtu pra, këtu ke seleksionimi si, politiki njerëzme. Si interpretonë heshtën e Berishës në këtë situatë? Berisha, absolutisht për mua është politikani më i madhë që i kanë zjerë këtë venë. Për mua absolutisht është njëri me kontribute pozitive në Partinë Demokratike dhe në zhvillimet. Por kjo nuk do të thotë që Berisha nuk ka pjesën e vetë të barës në këtë parti. Se shumë figura janë sugjerimet e Berishës që ka në Partinë Demokratike. A i ka pas gjithë instrumentet për t'i njofë ato dhe misionin që përfaqësojnë. Një pjesë e tyre u larguan me të rizë? Berisha është një nga arkitektët e Partisë Demokratike. Dhe pra te projekt që kanë bërë së bashku, a i dhe miqtë e ti demokratë, së bashku me gjithë demokratët e Shqipërisë ka përgjegjësi të vetë. Pse po heshtë të situatë? Ne të gjithë duhet t'ja bëjmë këta. Pse po heshtë? Dhe ai duhet të futet të paktën për të rregullu. Unë e di karakterin e atij, ai s'kthehet për të rikandiduar. Se ka dhënë një herë dorëjën. Por ama që të kontribuojë për vendosjen e rregullave të lojës në zgjedhjet e Partisë Demokratike ka për detyrë dhe obligim moral, politik edhe qytetar. Dhe për këtë ai duhet të kontribuojë. Zoti Kliçi, një tabletë do të thotë. Unë mendoj sigurisht. Unë kam shprehur edhe herë tjetër, edhe jo vetëm studion tuaj, por kudo që zoti Berisha në fakt ka folur me një status shumë gjatë, të detajuar në rrjetin social Facebook mbi rezultatin e zgjedhjeve të 2017-s. Ka drejtuar gishtin mbi përgjegjësit, ku sigurisht ka veçuar kryetarin e partisë si përgjegjës kryesor, por jo vetëm të këtij rezultati. Ka theksuar rëndësinë e faktit që mungojnë 230 mijë vota kutitë e votimit dhe mungojnë nga shqiptarët, demokratë, të djathtë. Ku janë këto vota? Cila është arsyeja? Dhe ka kërkuar hapur një debat brenda Partisë Demokratike. Pra ka kërkuar zhvillimin si një nevojë normale të një debati të hapur brenda forumeve të partisë për të bërë këtë analizë që ne po i kthehemi, rikthehemi e përmendim kudo, por që duhet ta kuptojmë që është nyja gordiane e gjithçkaje. Analiza është pjesa më e rëndësishme që duhet kuptohet çdo demokrat. Dhe jo të bëhet vetëm si një formalitet, vetëm për të goditur dikë që nuk na pëlqen ose për të avancuar interesat e atyre ose të një grupimi të caktuar që na pëlqen, por për të vënë theksin mbi problematikat e rëndësishme dhe për të nxjerr përgjegjësit e këtij rezultati katastrofik për Partinë Demokratike në zgjedhjet e 25 qershorit. Unë mendoj se zoti Berisha është prerur, por sigurisht, unë i kam drejtuar thirrje edhe nga televizioni juaj dhe nga gjithë televizionet ku kam patur mundësinë të shpreh, që i takon zotit Berisha. Për shkak të autoritetit të tij absolut që kanë Partinë Demokratike dhe të gjithë pranuar nga të gjithë militantët, demokratët nga të rinjt në Partinë Demokratike. Sigurisht, ata i formit rinor kanë takuar për të thënë këto gjë. Sigurisht, nga ata anëtar me më shumë përvojë, nga të gjithë demokratët, nga të gjithë ata që
që ende shpresojnë ke Partia Demokratike, sigurisht ai është një autoritet i gjithpranuar. Dhe i takon Zotit Berisha, sigurisht, në rast parë si një detyrim moral dhe një përgjegjësi e tij që të bëj maksimumin dhe të jap maksimumin e tij për ta mbajtur PD-n të madhe. Të mos harrojmë një fakt shumë interesant, një fakt historik, që në të gjithë Europën jugdindore Shqipëria, Partia Demokratike, mbetet e vetmja forcë e cila ka shëmbur diktaturën, e cila ende vijon të jetë një forcë e madhe politike dhe nuk është shuar. Të gjitha partitë e tjera politike kanë shkuar drejt shuarjes, pasi kanë shëmbur murin e diktaturës në vitet 90. Dhe PD-ja ka mbetur parti e madhe vetëm falë vizionit dhe leadershipit të Zotit Berisha, sigurisht, sepse ai ka përgjegjësinë kryesore për drejtimin e kësaj forcë politike në 23 vite dhe ka ditur ta mbajë të madhe. Pra, gjithë kjo përvojë është një aset i çmuar, është një pasuri kombëtare, do thoja unë, jo vetëm për Partinë Demokratike, por për gjithë skenën politike shqiptare. Dhe përgjegjësia morale në këtë moment është më e madhe se kurrë, dhe përgjegjësia politike, dhe mbi të gjitha do thoja unë përgjegjësia historike i takon përsëri Zotit Berisha për dhënë kontributin e tij maksimal që gjithçka të sheshohet në Partinë Demokratike, të gjehet rrugëzgjidhja për bashkimin, forcimin, shëndoshjen dhe zgjerimin e Partisë Demokratike. Partia Demokratike nuk është kryetari. Partia Demokratike janë demokratët, janë militantët, janë ata që vetëm kanë dhënë, vetëm kanë kontribuar në 27 vite për PD-n dhe nuk kanë marrë asgjë nga PD-ja. Dhe ende, edhe pse mund të kenë humbur shpresën, ende vijojnë dhe besojnë ke Partia Demokratike. Janë të gjithë ata të përndjekur politik, të partët të cilëve kanë shpenzuar me qindra vite burg. Kam njohur njerëz që kanë patur 3-4 breza nëpër burgje internime, pushkatime. Kam takuar të rinj demokrat të cilët nuk kanë njohur kurr gjyshrit e tyre, sepse i kanë pasur pushkatuar. Zoti Klishi, kam takuar qytetar shqiptar dhe të mos harrojmë se diktatura ka lënë rreth 4500 viktima ende pa një varr. Ende eshtrat e cilëve nuk dihen ku janë. To janë kjo është një tragjedi kombëtare dhe sigurisht është tragjedi dhe më e madhe nëse kjo shtresë largohet nga Partia Demokratike. Këto kohë ka startuar një lëvizje e re për në Partisë Demokratike, kryesuar nga Zoti Patozi, lëvizje për ngritjen e Partisë Demokratike. Ju jeni kontaktuar? Falem, desha të në vazhdim të mos kalojmë nga tema se po flasim për... Po, Zoti Gorja. Në Partinë Demokratike nuk është problem as emërtesa e rrymave, nuk është problem as gjedhe e kryetarit. Partia Demokratike ka i problem njërë zakonisht malë. E para punës, Partia Demokratike ka problemin e mbijetesës. Pra, a du të ri Partia Demokratike e madhe, të gjithë bashkë, dhe kjo du tjetë misioni të gjithë demokratëve, që Partia Demokratike du tjetë shpije të gjithë demokratëve. Jo shpi me shumë dhoma, ku qelësat i manë gjithë se kushis i mas preferencave të kryetarit, po shpi e të gjithë demokratëve. Ky do jetë suksesi më i madh i Partisë Demokratike. Suksesi numër 2 do të jetë analiza e thellë e situatës në cilën është Partia Demokratike. Secilit, i gjithë së kujt, duke filluar nga unë si demokrat i thjeshtë që antar i Këshillit Kombëtar prej disa mandatesh e të gjitha me radhë, se të gjithë kemi përgjegjësitë tona. Asnjë mos ta quaj veten jashtë humbjes Partisë Demokratike. Secili nga ne mund të kishte dhënë shumë më tepër. Por ama kjo analizë duhet bërë. Nuk ka komoditetin Partia Demokratike të ri me gara kryetarësh. Partia Demokratike duhet siguroj mbijetesën në dimensionet e saj historike si forcë kryesore politike. Nuk kena ne komoditet të krijojmë hemorragji antarësh. Para ne të ndërpreva dhe nuk të lash me thanje, nuk jam me as i grupim. Jam për vendosin e rregullave të lojës në Partinë Demokratike, jam për analizën e Partisë Demokratike, jam për shëndoshin e Partisë Demokratike, për vendosin e rregullave të lojës, zbatimin e statutit, dhe atë çka ka bërë Partinë Demokratike kaq vitale, se cili ta shofi Partinë Demokratike si shpinë e të gjithë demokratë. Partia Demokratike nuk duhet të ketë banor të ri dhe banor të vjetër. Partia Demokratike. Pa dhe gjaketat me lyrë kooperative që na kanë ardhur aty, mos rrit të flas një fjalë tjetër. Çdo shtëpi ka nga i banjo. Përveç shka kuzhinë dhe ambritje. Me gjithë ato letrinat vend që i takon. Po të paktën të mbyllin derën. Çfarë pritet ndodhë në Partinë Demokratike pas zgjedhjeve të shumë zotë? Unë në partinë, duke besuar në Partinë Demokratike, në fuqitë e saj jetësore, duke besuar në dëshirën e madhe të demokratëve për të qenë gjithë bashkë,
që është dëshira ime e Belindit dhe gjithë në tjerëve. Ne nuk jemi për të kafshut Partinë Demokratike dhe për t'i heqë copa. Ne jemi për të rujt Partinë Demokratike si një trup të shëndosh. Po që të funksionoj si një trup të shëndosh, duan rregulla. Rregullat përfaqësohen nga statuti, pra këtu fillon. Të zbatohet rregullorët, statuti i Partisë Demokratike, si libri i qëndrit i forcës politike, të bëhet analiza dhe të shifet në sy gabimi, ku kemi gabuar, dhe të orientohemi, erdhën zgjedhjet arsye për kalë. Prap, kështu do të veprojmë. Do të bëjmë një bishton së tjetër në Durrës, për të humbë 20.000 vota. Ja, për sot. Partia nuk është dëshira jote, është dëshira mira njerëzve, e miliona njerëzve. Është dëshira të gjithë atyre që aspirojnë pozitivisht për ta parë vendin e tyre më mirë. Nuk është pas parti as e yzmeqarëve, as parti e shërbëtarëve, është parti e zotnive, se si e tillë ka lindur. Kush nuk e shef veten zotni, do të shohë Zoti ta shikojë të vërtetën sy, ta kuptojë që është gabim në radhë të kësaj partie. Pra këtu nuk është fjala për të zgjedhur një kryetar. Këtu është fjala për të shpëtuar Partinë Demokratike. Dhe jam dakord. Bile, me që jam këtu dhe edhe Zotit Selami, me që e dash për gjithë, i bëjë thire të dorinqet nga gara. Kjo gara nuk duhet bëhet. Do nëjë një pjesë? Sepse është farë, po, unë do marë pjesë. Dhe do të aqisë të pavlefshme fletë në votimit. Sepse detyrimi për të marë pjesë në zgjedhje, pa ama së njëri nga këto së është zgjedhurim. Së është zgjedhurim, vëlla? Sepse nuk është ndjek regulli i Partisë Demokratikë. Do të vishë propozimet nga poshtë. Zhvillo është i garmër në forumëve të partijës. Ju si këshilë komtar jeni mbledhur në njerë? Që është si këshilë komtar, përse është mbledhë kërësia, burë këshilë komtar. Po më duket, kër filloj e bëj këthimin mrapa, më duket se ka disa gjera që i shofë jo pastër. Duke fillu qyke urdhëri, përshë mos marrin pjesë të kërëtarëve dhe sekretarëve në rikandidimet për postët e partijës. Të vazhdo ke shkarkimi kërësive, shkarkimi kërësive, ne kemi akoma parti pa kërëtare dhe ndurës e kemi të komandumë kërëtare në partijës. Dhe e ke zgjedhja këshillit komtar, ku a bova ki zgjedh këshillin komtar ti, me 6.000 delegat, masme, për qa e bënë edhe? Për ti ndryshu bojën këshillit komtar, dhe për të siguru jastikjet të mbështetjes të ndë politikë. Ja, pra në qofë se unë vi në parti për të uzurpuar, kjo është shenjë shumë e keqe. Partia Demokratike duhet ketë kontributor, jo uzurpator. Njerës që në rratë parë të marrin përgjegjësinë dhe t'japin kontributet. Jo njerës që shofin. Nuk bëhet Partia Demokratike me. Asë me delegim funksionesh një legalitet, dhe asë me takimet të fsheta dhe të pa deklaruar. Partia Demokratike është partia hapur, është demokratike, është partia forumeve, është partia të gjithë demokrateve, është partia të gjithë shqiptarëve. Zhvillimi do të marrë pjesë, sigurisht që do të marr pjesë dhe do të shpreh vullnetin tim përmes votës, por nuk është kjo e rëndësishme. Unë mendoj se është jetike pas zgjedhjeve. Pas datës 22 korrik, është jetike dhe domosdoshme që Partia Demokratike të rikthehet vlerave të saj, të rikthehet dialogut, të rikthehet debateve të brendshme, të rikthehet sistemit meritokracisë. Është shumë e rëndësishme që të kuptohet që nëse në Partinë Demokratike do të jesh pjesë e një gare, në një moment caktuar do të shpërblehesh për kontributin e dhënë. Po ja u them, kam patur për shkak edhe të funksionit, për një vit e gjysmë si kryetar forumi, kam patur mundësinë dhe fatin e madh dhe privilegjin të takohem me mira demokratë, me mira të rinj në gjithë Shqipërinë, që sigurisht kërkojnë më shumë nga Partia Demokratike. Ju e patë edhe vetë rolin e forumit rinor kësaj radhe, në zgjedhjet e 25 qershorit. Forumi rinor hyri për të dhënë dhe jo për të marrë në këtë garë elektorale. Të gjithë ato kandidatë që vinin nga radhë të forumit, ishin të vendosur në pozicione jo fituese, qarta si jo fituese. Dhe kanë punuar natë ditë, me mishë me shpirt, kanë shkuar derë në derë, kanë trokitur në çdo derë shqiptari, për që përndarë programin e Partisë Demokratike, sepse janë idealist, kam e mirë atë rinjë idealist Partia Demokratike, forum i rinori PD-s. Qëfar do të bëhet me ta? Cili do tjetë fati i tyre? Pra, ne duhet i rikthehemi meritokracisë në ratë parë,
dhe kontributorëve. Duhet ketë një harmonizim të padiskutueshëm brezash në Partinë Demokratike. Duhet hiqen termat xhaketat e vjetra, xhaketat e reja, nuk ka xhaketa të reja dhe xhaketa të vjetra në Partinë Demokratike. Në Partinë Demokratike ka demokrat me më shumë eksperiencë dhe më pak eksperiencë. Unë vet vi nga një garë shumë e fortë në Forumin Rinor, ku e kam dënuar me ashpërsinë më të madhe termin xhaketat e vjetra dhe xhaketat e reja. Sepse këto terma nuk janë pjesë e terminologjisë Partisë Demokratike. Janë pjesë e një tjetër partie politike, por jo të partisë sonë. Unë jam krenar që jam drejtues i Forumit Rinor Partisë Demokratike, jam krenar që kam mundësinë të aderoj dhe të kontriboj në forcën e vetme djathtë në Shqipëri dhe në djathtën reale shqiptare, por sigurisht duke pranuar edhe gabimet tona, edhe gabimet e mia, nëse kam patur rrugës, dhe sigurisht që kam patur si drejtues. Në mënyrë të padiskutueshme që po. Por nëse nuk arrim të nxjerrim mësime nga gabimet tona, sigurisht do të jetë shumë e vështirë ringritja, bashkimi dhe forcimi PD-s. Dhe nëse kjo nuk ndodh, nuk është tragjedi dhe fatkeqësi vetëm për Partinë Demokratike, por është tragjedi për gjithë Shqipërinë. T'ia lësh Shqipërinë në dorë Edi Ramës, i cili dhe betejën e tij elektorale e zhvilloi me batuta dhe me tepsi me kazan, kjo është një fatkeqësi kombëtare në gjykimin tim. Por fatkeqësia më e madhe është që Edi Rama të mos ketë alternativë përballë dhe ne duhet të ringrihemi, të gjejmë forcën brenda vetes sa më shpejt për të ringritur, për të kthyer në një alternativë reale dhe të besueshme dhe sigurisht për ta çuar në koshin e historisë së Edi Ramës sepse e ardhmja e PD-s, e ardhmja e Shqipërisë është PD-ja, është Partia Demokratike, janë të rinjtë Forumit Rinor Partisë Demokratike. Në përfundim dua edhe ta mbyll me një ka qenë një unë kam përmendur edhe herë tjetër në studion tuaj. I bëj dhe një thirrje sepse ka ndodhur një fenomen i paprecedent në fushatën elektorale të qershorit të këtij viti. Sigurisht i bëj përsëri një apel kryeministrit, prokurorisë, ministrisë së brendshme, sigurisht helmimit 140 demokratëve në mitingun hapës Partisë Demokratike. Gjeste i masë i rëndë. Duhet zbardhur, e kam ngritur kudo në çdo emision, e kam ngritur dhe do të kërkoj të vërtetën, transparencë për këtë të vërtetë të çuditshme dhe të pandodhur më parë. Që në një miting hapës një force politike helmohen militantët dhe askush nuk ngre zërin për këtë. Kjo është shumë e rëndë. Janë goditur shpirti dhe zemra e demokratëve. Vetë kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha, kandidat për kryeministër në atë moment, ka shkuar në spital për të marrë mjekim. Unë të gjithë kemi detyrë të ngrem zërin, të bëhet transparencë dhe të dalë e vërteta në pa. Kush janë personat përgjegjës për këtë fenomen çuditshëm? Të dalin para drejtësisë dhe dënohen me ashpërsinë më të madhe që lejon ligji. Sepse kjo është e patolerueshme. Kjo mund të më ndodhi mua nesër, mund të ndodhi kujdo. Dhe nëse nuk e ngrem zërin sot, sigurisht që do të na ndodhi më nesër, do të na vi në radhë nesër. Zgjoreja për ta mbyllur, natyrisht shqetësimi i Berlinit është serioz, qytetar me të vërtet jashtëzakonisht i vlefshëm. Kurse shqetësimi më shkon një çik më tej. Nuk duhet me lënë Partinë Demokratike të helmohet masivisht brenda vetes. Se Partia Demokratike është partia e madhe. Gjatë rrugës vetë politike ka lënë me qindra dhe me mira vetë rrugës. Që kam pësuar fatë e është zakonisht më të kje. Po të tyre është gjdo demokrati. E gjdo njëri ju që e do Partinë Demokratike dhe Shqipërin, se Partia Demokratike është aset komtar, është tesar komtar, do tjetë vetëm një apeli për të qenë të gjithë bashkë, për të ringritur në përmjet rrugës së ndershme dhe jashtë akrobacive politike pa moral. Ky është apeli im. Ne e duam Partinë Demokratike, e duam të fuqishme ashtu si ka qenë gjithmonë, e duam shpinë gjithë demokratëve, dhe për këtë i bëj thirrje çdo demokrati, sipas mundësive dhe përvojës vetë që ka të kontribuojë. Zoti Goreja, Zoti Kliçi, më falenderoj që prisha sot në emision. Faleminderit ju për ftesë. Të nderuar të shikues, ky ishte konversim për sot. Ishim me Arçile Gorejën dhe Belind Kliçin, kreun e Forumit Rinor në Partinë Demokratike. Unë lëroj sërish takimin në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.